family situation. Megjithatë duket se situata familjare e heq këtë konceptin e bashkësisë në Shqipëri. Pra nuk ka një dallim attitude dhe nuk ka ndonjë qëndrim në nivel vendi, është si për mirë dhe për keq. Sepse familjet dhe krye familjarët kanë të njëjtin qëndrim dhe është më lehtë për politikanët që t'i përqasen njerëzve. Dhe nga ana tjetër, kur nuk ke dallime, është shumë më e vështirë që t'i përqasësh segmenteve specifike të shoqërisë. You do not have dhe nuk ke do të mjete marketimi për ta bërë një gjë të tillë. Dhe kjo është diçka që ne duhet ta shikojmë përgjatë viteve, se si dallimi individual apo se si zhvillimi individual do të jetë në të ardhmen në Shqipëri. Kjo është pamja ime e parë. Dhe duke qenë se negativiteti është më shumë i lartë, kjo ndodh në të gjitha vendet, por fakti është se Shqipëria, po e them sërish, është që duket se po e mbledh veten.